Dhe Ministria me shkresën e datës 27/6/2022 na ka vënë në dieni të faktit që në momentin që vinë mendimet, pra që t'jenë të gjithë të përfshirë në thelbin e diskutimit, do të rakordojmë për një datë. Diskutimi parë ka qenë për datën 27, nuk ishin ardhur mendimet, tani mendimet kanë ardhur, ne jemi duke rakorduar, mungon vetëm mendimi i Ministrisë së Financave, cili është e rëndësishëm sepse flitet për ndihmën juridike, dhe në parim kemi rënë dakord që të gjitha të dëgjohet në javën e 11 korrikut. 11-12 datën do ta përcaktojmë bashkë në varësi të kalendarit të kuvendit, por kjo do të jetë data e dëgjesës. Gjithashtu është njoftuar dhe dhoma kombëtare e avokatëve për gjitha këto që unë po them. Nuk është e vërtetë që është lënë dhe është anulluar mbledhja, sepse janë rakorduar data dhe në dakordësi me aktorët e interesuar është lënë që data të organizohet në kuadër të marrjes së të gjitha mendimeve të institucioneve, të cilat, siç u thash, kanë ardhur mungon vetëm nga Ministria e Financave dhe mendoj që tashmë jemi afër organizimit të kësaj dëgjese për cilën jemi të interesuar të gjithë. Prej ditësh ka një grev totale të avokatëve. Nuk është çështja e avokatëve, nuk është çështja e gjykatave, nuk është çështja e prokurorëve, por çështja e qytetarëve. Dhe për të asaj se çfarë mendon Ministria e Drejtësisë, për të asaj se çfarë mendon Këshilli i Lartë i Gjyqësorë, ne që jemi këtu jemi përfaqësues të qytetarëve dhe të interesave të tyre para së gjithash. Dhe kjo është gjëja që duhet të na shqetësojë dhe jemi ne që duhet i vëmë ata nën presion për ta përshpejtuar procesin. Sepse gja, edhe Ministria e Drejtësisë, edhe Këshilli i Lartë i Gjyqësorë janë në shkelje të rënd të ligjit për këtë çështje. Dhe u bën gati 2 javë, mos gaboj, që nuk ka gjyqi. Që njerëzit presin avokatët për të shkuar në seancë gjyqësore. Dhe situatës që ne kemi sot në sistem, për të, si pas me e kryuar përgjithsisht për arsye objektive, i shtojmë edhe faktor të kësaj natyre. Dhe në vlerësimin tim, nuk e di se cila është argumenti që ka përdorur Ministria e Drejtësisë, por nuk ka lidhje komentet që bëjnë institucionet me seancën dëgjimore. Seancë dëgjimore vjen Ministria e Drejtësisë, Këshilli i Lartë i Gjyqësorë kryesisht, Ministria e Drejtësisë dhe parashtrojnë argumentet e tyre dhe thonë pse ato kanë arritur në një projekt të tillë. Dhe ky debat që ne mund të bëjmë këtu, mund të bindje që do të jenë avokatët, mund të bindi avokatët e të rriqen, mund të bindi Këshillin e Lartë Gjyqësor që të treqi propozimin dhe të çojë Ministrisë së Drejtësisë, mund na bindi edhe ne që shikohet gjithë këto palët kanë nuk kanë të drejtë Këshilli, ka drejtë edhe Ministria dhe i themi avokatëve ju s'keni drejtë. Tu jemi për të parë interesin e qytetarëve, po në fakt avokatët po përfaqësojnë atë interes. Gjëja tjetër që është provë e qartë nga kjo situatë është ajo që pretendohet se është konsultuar. Ja ku është prova që konsultim nuk ka. Ja ku është prova që ajo që po propozohet është krejt në kundërshtim me interesin atyre që ne duhet mbrojmë këtu.